votoj mune, është vërtet gjunat që fondacione shumë të mëdha, si që janë këtu për shembull është shoqata e sklerozës multiple, që janë shoqata jo fritimpruese, i ndihmojnë njerëzit, në çfarë të mundet, i ndihmojnë me lekë, i ndihmojnë me ndihmë financiare, i ndihmojnë me doktor, nuk e përmendin fare ushqimin. Dhe të duket sikur kur hyn aty dhe shikon, të duket sikur ok, s'qen ka ushqimin, që kanë gjithë këto ilaçe, domethënë janë një listë, ishin janë 20 ilaçe, 7-8 janë interferone, janë steroid, çfarë përdorin ata për fazën akute dhe fazën kronike që quhen. Fatkeqësisht ushqimi nuk kishte asnjë fjali te shoqata e anglezëve, shoqata e që është këtu në Angli. Në Amerikë janë një çik më përpara, kanë filluar financojnë një doktoresh që shëron njerëzit me skleroz multiple, Dr. Wolf. Do t'i ofroj edhe librin e saj, është në anglisht, nuk është përkthyer në shqip. Po disa nga idejtë e saj, çfarë ka thënë ajo, i kanë përkthyer dhe do t'i dërgoj në slides. Që pikat më kyçe, çfarë thotë ajo të futesh në dietë edhe çfarë thotë ta heqësh nga dieta. Fatkeqësisht skleroza multiple, megjithëse është e studiuar dhe është një sëmundje që ka ekzistuar shumë vite më parë, ka tani ajo përqindja është rritur më shumë, jo vetëm në Shqipëri, dhe në shumë vende. Për shembull në Kinë thoshin para 30-40 vjetësh, kur nuk kishte hyrë ajo ushqimet perëndimore, mund të gjenje 7-8 njerëz në të Kinën me skleroz multiple, dhe tani në ditët tona e kanë njësoj atë përqindjen sa që është në vende tjera të botës. Kështu që është rritur përqindja e kësaj sëmundje në të tëra vende. Doktori parë që është marrë me çfarë t'i jap njeriu nga ana ushqimore, jo gjithmonë me ilaçe ndim, sepse gjithmonë ilaçet bën studime, dalin të dhëna, shumë njerëz duan të provojnë ka shpresë. Po doktori parë që është marrë vetëm me ushqimet, ka qenë Swung, ai është marrë me njerëzit. Ai ka jetuar 99, ka që nga vitet 45, që i merte njerëzit, ka punuar në një klinik në Amerikë, i merte njerëzit dhe i mësonte si të hanin, si të ulni stresit, vetëm me këto dy amereshe, si të hanin, si të ulni stresin, dhe ka studime 10 vjeçare, 15 vjeçare, 30 vjeçare të njerëzve që ai ka trajtuar, dhe rezultatet e tij çfarë kanë, ka libër të tij, ka website të tij. Fatkeqësisht është skandal, më duket që kjo nuk është tas të shoqatat, një doktor që ka shpenzuar gjithë jetën e vet me këtë sëmundje. Anyway, kur vjen puna në ilaçet, çfarë ka në ilaçet, po shikoj jam shumë se ca studime në vitin 2010 thoshin që ilaçet interferone që janë në kryesore e përdore dhe këtu interferone, janë gati 50% njerëzve nuk kanë asnjë lloj përgjigje ndaj ilaçeve. Është normalisht kjo tregon që nuk ka shumë, nuk kemi kur. Këta e kemi mësuar edhe në shkollë kur na bënin kur ka kanë bërë mjekësim, thoshin është një sëmundje që nuk ka kur. Po ilaçet nga ana tjetër, plus që 50% njerëzve nuk preken fare, nuk i bën asgjë, japin dhe efekte anësore. Kështu që prandaj dhe jo vetëm për sklerozë multiple, kjo ndodh edhe për diabetin, për shumë sëmundje që unë merrem tamam, edhe është gjuna që njerëzit nuk e dinë fare. Domethënë ka njerëz që nuk duan të bëjnë asgjë, duan vetëm të marrin ilaçe, kjo është zgjidhje tjetër. Po nga ana e ushqimeve është gjuna që nuk e dinë. Shumë doktor nuk e dinë sepse nuk mësohet në shkollë, nuk bën as këtu në Angli nuk bën. As në Amerikë nuk bëjmë, në Shqipëri jo, të bëjmë do një orë për nutrition, qarë duhet japim njerëzve për këtë sëmundje, për sëmundje kryesore, jo për sëmundje të ralla, për sëmundje kryesore, si që janë sëmundje kronike, ose për sëmundje të autoimune, që nuk është vetëm skleroza multiple, po janë dhe një, në Mërova janë një 15-17 të tjera, që hynë të grupi i sëmundjeve autoimune. Kur vjen puna në shkaku, si që thash, disa janë më shumë predispozime, disa janë shkak e pasoj, kanë futur disa viruse, në ca studime thot që një virus që quhet Epstein-Barr mund të shkaktoj, njerëz që kanë sëmundje tjera ato imune e shkaktojnë, nuk e din tamam shkakun, dhe por çfarë vjet re në studime që tani njerëz po fillojnë po bëjnë me ushqimet, është që ushqimet luajnë një rol shumë të rëndësishëm
në ulljen e relapseve të skleroz multiple, dhe ka njerëz që e heqin fare skleroz multiple. Fatkeqësisht ata shumë njerëz janë shumë sensitiv. Prandaj po i thosha edhe Tanushit, nëse e fillon, që është shumë mirë ta fillosh, është mirë që të rish i dedikuar dietës 100%. Çfarë ndodh në zorrën e njerëzve që kanë sëmundje autoimune ose sklerozën multiple? Ndodhet ajo që ne i quajmë leaky gut ose rrjedhin ato proteinat jashtë murit të zorrës, dëmtohen ato shtresa e brendshme e murit të zorrit dhe rrjedhin proteinat. Këtu në anglisht quajmë leaky gut që rrjedh zorra. Çfarë ndodh kur rrjedh zorra? Rritet inflamacioni në trup, se trupi nuk ka pse të ndodhë të dalin e ato proteina që të më dha nga inë të gjakut. Çfarë i dëmton, pse ndodhë atë me zorën, ose pse ndodhë ajo me një barije tjetër që ka trupi, me inë gjakut që të vejnë në trup. Edhe ajo barije dëmtohet, që fillojnë, kryon trupi një inflamacion. Do them, thash, vetëm gjera që bijen dakord, dy doktorët më kokat e skleroz multiple, që është Dr. Swank, është një dhe tjetër Dr. Wah, të dyja do t'ja uves, keni vajt i mbani mend fare, që kanë rezultate më shumë se sa interferoni. Prandaj është shumë pozitive, sepse Dr. Swank me receptet e ti, me dietat e ti, ullë gati 95% të remission të njërzit, bas, dhe më ka studime 30 vjetë, i ka marë pacientët edhe ka 30 vjetë që i ka follow-up, që i ka ndjekur. Kjo doktorisha e re që është ashtë i Wall, që ka shëruar vetën e vetë me dietën, ka 50% shërim të pacientve që ajo i trajton. Ajo ka dhe disa gjera tira, nuk ka vetën dietë dhe stress management, bende stimulim të muskujve. Po që kjo këto janë dy gjera të kryesore. Qarë bijen dhe akort këta dy kokat që janë marrë me skleroz multiple të rjetën e tyre? Një, ushqimet që kanë qumësht dhe tëra produktet e qumëshit në te. Kanë rrezik shumë të lartë për skleroz multiple. Pse? Sepse qumëshi shkakton inflamacion në trup. Qarë bëndë kur qumëshi ka si këta një ide ishte që qumëshi, nga që është vjen nga kafsh, disa grupe të aminoacideve janë proteinat të ashtu. Qëfar ishte i përberë qumëshi në vetën e vetë? Trupi i një, disa grupe i ka si të vetat, dhe disa nuk i ka si të vetat, dhe fillon trupi i lufton. Kjo është që, i thëjmë njështë dhe trupi, fillon kryon ushtri në kohë pache. Nuk e asgjë, nuk e për të shëruar asgjë, i që ose ke një plagë këtu, trupi shkon, blidet aty dhe e shëronë. I që ose s'ke plagë dhe ngritet inflamacioni, nuk e asgjë për të shëruar, fillon, thashe, ngrit trupi ushtrin, ushtria s'ka qartaj, fillon lufton vetën e vetë. Në skleroz multiple fillon lufton një qik syrin, një qik trurin, një qik kemben, me periuda, bas kosh, copat të tjera të trupit. Në sëmundje të tjera shkëtëshon vetëm lëkurën, në disa sëmundje vetëm joints, këto kyqet. Varet nga lojë sëmundjes, qarë është në adison është qendra adrenale, në lupus është lëkura, veshkat, në psoriaz, janë lëkura, dhe me të ka shumë sëmundje që hynë në këtë grup, që trupi lufton vetën e vetë. Një kryesor, thash, është një dietë pa qumësh fare, pa produktet e qumëshit, ku i në gjiza, në kosi, në djathi, në gjiza që është berë nga dhia ti në majtë malit, nga dhia në fush, se gjithmonë njështë dhe kur them për qumëshin, tam një po e kam një dhinë time, e kam në mal, e u shqej vetë, janë proteinat që janë në produkte shtazore që kryojnë atë sensitivitetin, hypersensitivity ose inflammation që fillon trupi, lufton, kryon një inflamacion dhe fillon lufton qëfar ke predispozit për të luftuar për trupin të. Qumshi është i parë. Të gjithë frika ku them do eqim qumshin ose do eqim produktet e dairy, këto që vinë nga qumshi, i gjithë frika është kalciumi. Ku do t'a gjej unë kalciumin, sepse kjo është ajo lavazhi që në kanë berë me vite, kompanit e qumshit, që pos pive qumsh, nuk e kalcium. Ka shumë studime që kanë zirë që nuk bësh dot deficit në kalcium,
në qovë se ha barishta dhe gjera që kanë kalqimi dit, edhe atë ku ndodhe kalqimi të njerës që spinë qumësh, dhe t'ja dërgoj tanushit dhe mund t'a meni, që mos kini i frikën, nuk e ullë do t'kalqimin, se trupi është shumë i zgjuar, trupi e menagjon, ta marë kalqimin dhe të tëra bimet që ha. Normalisht është mirë që t'ja është të tëra bimet, se ndryshe do t'kesh probleme, po që trupi e menagjon dhe i merë kalqimin ku ndodhet në bimë të ndryshme, kështu që kjo nuk është fare problem, kur vjen puna ne qumshi. Po qumshi është një gjë kryesor. Plus që një tjetër çfarë ndodh që ka qumshi, ka një substancë ose sheqer na që quhet laktoz. Shumë njerëz janë intolerant ndaj laktozës. Të tjerë vënë re që kur e heqin po ta marrësh qumshin laktoz free ose që s'ka laktoz, ndjeni si lehtësi. Kur vjen puna me skleroza multiple, me sëmundjet autoimune, nga studimet që janë bërë, nga doktorë që merren me njerëz një me një me vite të tëra, qumshi është vënë si inflamatori kryesor. Që duhet të heqim nga dieta të tëra produktet e qumshit. Mire është ta provosh, e provon me një muaj, dy muaj dhe të shikosh rezultatin. Çfarë është një gjë tjetër që bien dakord dy doktorët në të mëdhenjtë kur vjen puna në ushqimit, është gluten free. Dritrat që nuk kanë gluten. Qa ndodh një gjë me njerëzit që kanë sëmundje autoimune? Trupi fillon bëhet shumë sensitiv dhe gluteni fillon fatkesisht dëmton atë barierin që kemi ne me natyrën, që është zora, ato muri i brendshëm i zorëve. Kështu që ato ushqime që janë gluten pa gluten është më mirë, kur sidomos kur po fillon të shikosh çfarë si do përgjigje trupi tënd ndaj kësaj këtyre recetave strikte. Gluten free do t'ja ofroj edhe këta çfarë janë të kushtuar në ushqime që janë me gluten, këto dritra që kanë gluten, dritrat që s'ka gluten, orizi nuk ka gluten, misri nuk ka gluten, kinoa është një kuinoa nuk është në Shqipëri, nuk ka gluten, mile nuk ka gluten, dhe janë ca gjëra që i gjenë në Shqipëri, nuk janë shtrenjtë, dhe është shumë mirë që ta provoni, sidomos për rrugën tuaj drejt shëndetit. Një gjë tjetër që dua ta them sot, që ta mbani mend për ta provuar, është dhe sasia e zarzavateve. Kjo doktorisha Ol, që është tash ka marrë fonde nga shoqata e skleroz multiple në Amerikë, të nga bërë shumë studime, ka bërë studim në vetën e vetë, ishte komplet në karrige dhe eci, brenda 4 vitve eksperimentesh me veten, heq këta, fut këta, heq këta, fut këta. Ajo fut një sasi shumë të lartë zarzavatesh në dietë. Dhe i quan 3 lloj zarzavate, që janë shumë të mira edhe për njerëz që duan të humbin peshë, unë i reklamoj për njerëz që duan të heqin diabetin, kolesterolin, tensionin, nuk janë vetëm për skleroze multiple. Gota ose 3 gota me jeshileqe, 3 gota me bim që kanë sulfur, do t'ja uve këto në slides, dhe 3 gota me zarzavate me ngjyra të ndryshme, që janë me këto me ngjyra të për shembull si panxhari kuq, qeshti kuq, ose portokalli qeshti kuq, ose këto boronica që janë ngjyrë vjollcë. Ajo i fut një sasi shumë të lartë të zarzavatesh dhe e rrit atë fibrat në trup gati 80 gram fibra. Në qovë se njerëzit në përgjithsi, edhe në Angli dhe në Amerikë, Evropa është qik më mirë, hanë gati 20 gram fibra, këtu rekomandohet që njerëzit jenë afër 20 gram fibrash, për të mbajtur jo vetëm zorët mirë, po për të mbajtur dhe sëmundjet kronike në kontrol. Kjo doktoresha për skleroze multiple e rrit gati 80 gram fibra në ditë, për të ndihmuar këtë detoksin që i bëjnë trupit, që nuk e nevojë pastaj si njerëzit marrin një tabletë detox. E ka bërë komplet dietën detox, edhe kemi të lehtë, edhe për të parë atë përgjigje në trup, po edhe për të larguar nga këto suplementat e nga këto gjërat që i marrin njerëzit kështu në përgjithësi, kjo është e mira në përgjithësi. Këtë disha të thosha sot, kur vjen puna ne sëmundjet autoimune. Është mirë, receta do t'ja dërgoj të gjitha pa qumësh, pa këto dritra që janë me gluten, edhe me shumë zarzavate,
fruta, mund t'i marrësh siçan, mund t'i marrësh si vesh smoothie, që është me lejt për t'i pirë të tëra. Të gjitha rekomandohen, është interesante kjo, doktorisha e bën shumë strikta të programit, thotë në qofë se nuk e vendot për 100 ditë resht, nuk i pranon fare, njerëzit që të vinë të klinika e saj që të meren. Sepse thotë ka njerëz që janë shumë sensitiv, edhe si ku të hanë një gjë që ka gluten, ose një copë çokolatë që kanë qikë qumësh brenda, ju fillojnë ato mpirjet e duarve së koka, syri, qarë, ku i ze ajo, aji ataku i momentit, edhe thotë duar që në qofë se e provon, ta provosh ta mamë, sepse nuk e vendot që gjysë, sidomos kur jesh shumë, shumë sensitiv dhe këtyre atakve të trupit. Këta kisha përgatitur për sot, e lam me Tanushin që nuk do themi shumë gjera, se duam të vem 2 apo 3, 3 lam. Ta bim 3 erë këta, që ta keni më të lejtë edhe, bërni dhe në pyetje, ku të vini radhë tjetër, edhe i shikoni recetat, jo këta e bidot, këtës e bidot, kjo është e lejtë. Të gjitha në të lejta, se i kam eksperimentuar të grupi diabetikëve që kam vejtë, që që bëhen të tëra, nuk është asim problem fare. Po, është mirë që ti shikoni, provoni, jepni ndoj sugjerim, po ta provoj këta me këta, edhe ndihmon dhe grupin, ndihmon dhe veten. Ta nuk shke në Facebook shuti, grup, që njerëzit të flasin me njërë tjetër, po, okay, shumë. Që të futen në grup edhe shikoni, ok, kam provuar me këta, për këtë e në parë, them të vet, asë një produkt qumshi, gluten free e gjitha, dhe të futen zarzavate sa të mundesh. Është gjithmonë ajo frika që mos marr shumë fibra, nuk e di, mos më dhej barku. Është gjithmonë dhej një çik barku kur s'ke ngrem fibra ndonjëherë në jetën tënde, kështu që fibra duhet ngritur një çik me stil. Njerëzit që kanë diarre nuk duhet të fillojnë me fibra, duhet të fillojnë me këto gjërat e tjera, me qumshin edhe me gluten free. Ata që kanë konstipacion janë shumë mirë të fillojnë me fibra. Një çik nga një çik, rrit çik nga një çik. Do t'i vej fotot zarzavateve që futen, t'i gjitha zarzavate futen, po barishtat i mera jo 3 gota në dit, këto me ngjyra i me 3 gota në dit, edhe këto barishtat që kanë sulfur, do t'i ove ati kush kanë sulfur, të lartë, i mer 3 gota në dit, që t'arri gati fibrat 80-90 gram në dit. Për t'par tamam, ata, një efekt ansor kanë që të tera të ullin në pesh, kjo që besoj ata që e kanë, është efekt shumë i mirë anësor. Jo si ilaçet e interferonit që fillojnë, po shikoj një efektet anësore, dhimbje koke, depresion, çfarë kishte tjetër, të dhembin muskuj, të dhem trupi, të dhem kjo, bobo, thash ky që kam keq se kur i smur. Këta thash ta bëjmë si e të parë, si mendon ti, Tanush? Po, unë për shkak të thoya që se unë kam 4 muaj që po i bëj këto. Jo, po, i tregoni juve të përësh, edhe muajnë e parë, pas i mbarove muajnë e parë, nuk bjerë më lodhje. A, oh, shumë i fatigë, po, dhe ajo ashtu të të po. Pas, veçanisht pas i haja bu. Por, nuk bjerë më lodhje, dhe s'ka më lodhje, do të thëmë. Edhe të lojë truri, nuk ka më mjegull, si të ta themë, po. Në veprimin që tonë, sepse për para kisha i parë mjegullit, në tru. Dhe shu si lodhër, si ku ke qenë dasë në ditën përpara, që si impirë, si impirë në mendje. Edhe pasaj të më qartësohet, muaj tjetër vazhdoj, lehtësohesh e mësur lizja, edhe lehtësohesh e muskujt, e cja më mirë, më lehtë, panika vazhdoj, edhe zbret shkallët dhe një shkallët, pa vetëm duke më bajnë të kanjë, po pëtojë. Po, po. Edhe përshin të ndryshime, vërtetë. Shumë, është, dhe me si që e thosht ajo, unë thash, ajo dieta është përveç gluten, unë po ja ullë njerëzve kolesterol, diabet, sheqer, tension, me pikrish me këtë që po thot ajo. Edhe është shumë interesante që është tëra, thonë janë sëmundje kronike, është sëmundje të pasurve. Jo se jemi të tërë pasur, po këto sëmundje këshë njerëz të pasur për para. Të varfrit, nuk i kishin të sëmundje, se si kishin të këto ushqime që kemi ne tani. Po, është mirë që kush ashtu ta provoni tamam. Ja vështirë të ndo flasim çik për 3-4 suplementa që rekomandon ajo. Dhe kush shkon komplet që nuk ka asnjë produkt, do flasim çik për mishin këtë apo ande. Edhe do ta fillojmë prapë me meditim. Pastaj ajo përdor dhe ushtrime, kështu që ndoshta futim javën tjetër një dy lëvizje. Lëvizje shumë të thjeshta, asnjë gjë kështu. Nuk do kërcejmë.
Që ta bëjmë kështu pak më interesant, më easy. Po tër dietat, tër recetat që kam përgatitur, do jenë te faqja ku është multiple sclerosis. Shikojni, veproni, ca njerëz si ndryshojnë, bëjnë shumë të bukura, unë nuk jam, nuk kam shumë ashtu për dietat, po me zi rregulloj ato gjëra, kështu që kush ka ide ra ta bëj më të shijshme, aq më mirë. Po ato që janë të provuara te shqiptar, janë të shijshme, hajnë. Kjo është kryesoria. Që hahet edhe pa qumësht, edhe me dritra tamam, edhe ti futesh shumë zarzavate, para çdo vakti futi zarzavate, është shumë mirë. Do një pyetje para se ta lëm? Duke se kam ca të grupit tim këtu. Faleminderit. Faleminderit do përsa. Faleminderit juve, faleminderit. Unë kisha një pyetje, Bruna, të përshëndes dhe të përgëzoj shumë për detyrën që ke. Faleminderit e dashur. E kam dëshirë, e kam kështu. Së mundje profesionale, kam qef të flasë për profesionale. Kam energji, kam atë. Është për të habitur, kam punuar në spitalin e zemrës dhe s'kam pasur kaq energji të flis një. Suksese, kudo që të... Da, përësha, në bëj një pyetje.